Të nderuar teleshikues, përshëndetje, do të jemi bashkë në këtë edicion informativ këtu në Drita Televizion. Ju njohim me zhvillimet e ditës. Një nga goditjet më të mëdha kundër trafikut ndërkombëtar të drogës është finalizuar me 52 masa arresti në Shqipëri dhe Itali, si rezultati një hetimi të përbashkët të SPAK dhe antimafias italiane me mbështetjen e DEA-s amerikane, Interpolit dhe Eurojustit. Në pranga kanë rënë pjesëtar të një organizate të fuqishme kriminale me bazë në Durrës, mes tyre punonjës policie, avokat, pronar biznesesh dhe zyrtar publik. Operacioni koduar Ura i shëshënoi një tjetër ndërhyrje të koordinuar me strukturave shqiptare dhe italiane kundër trafikut ndërkombëtar të kokainës, është finalizuar me ekzekutimin e 52 urdhër arresteve, 29 në Shqipëri dhe 22 në Itali, ndërsa një person tjetër është shpallur në kërkim me urdhër ndalimi nga gjykata e posaçme. Ditën e djeshme dhe sot herët në mëngjes, Policia e Shtetit, Drejtoria e Përgjithshme dhe strukturat vendore të disa qarqeve janë përfshirë në një operacion të ekzekutimit masave të sigurimit të gjykatës së posaçme në drejtimin e dy prokurorëve të cilët gjej rastin t'i falenderoj. Dhe për të përmendur për masat e këtij operacioni, duhet konfirmoj numrin e punonjësve të policisë të përfshirë në këtë operacion, që kanë qenë rreth 349 punonjës policie, dhe kuptojnë për masat ndërkombëtare që ka pasur ky operacion. Në fokus të këtij hetimi të theduar që ushtri përgjatë vitit 2020 deri në fillim të vitit 2025 ka qenë një rrjet transnacional që operonte nga Durrësi dhe përmes bashkëpunimit me grupe të tjera kriminale siguronte trafikimin e kokainës drejt Italisë dhe vendeve të tjera të Bashkimit Evropian. Në total janë dokumentuar 40 episode konkrete të trafikimit të drogës të mbështetur me prova, përgjigje dhe ndjekje të ndërkufitare. Në rrjetin kriminal ishin të përfshirë emra të njohur të botës së biznesit, por dhe figura që duhet të mbronin ligjin, punonjës policie, avokat dhe zyrtar të ndryshëm të përfshirë në skema logjistike dhe financiare të grupit. Paratë e përfituara nga shitja e drogës sipas hetimeve të prokurisë së posaçme dhe autoriteteve italiane transportoheshin në mënyrë të organizuar nga Italia drejt Shqipërisë përmes agjensive të transportit. Prokurori italian Ettore Cardinali dha detaje konkrete nga hetimi, duke zbuluar se si autoritetet kanë mundur të dokumentojnë këtë qarkullim financiar nëpërmjet filmimeve, GPS-it dhe analizave të komunikimeve të zbërthyer në platforma të koduar si Sky, ECC dhe Encrochat. Për sa i përket flukseve të para, kemi arritur bashkë të vazhdojmë dhe filmojmë kur persona nga Italia ja besonin paratë agjencisë së transportit që vinin në Shqipëri. Edhe ky aktivitet për eliminimin e vështirësive në kufi ka lejuar të kryeshin lokalizime me GPS dhe vëzhgime transkufitare. Fluksi i parave është kuptuar nga të dhënat e çateve. Në fotografit në celular kishte përveç lëndëve narkotike dhe para, kishte dhe letra të shkruara me dorë të dhënave financiare të grupit. Në Shqipëri, fitimet e ardhura nga kjo veprimtari kriminale dyshohet se pastroheshin përmes investimeve në sektor të ndryshëm të ekonomisë. Si pjesë e operacionit, autoritetet shqiptare kanë sekuestruar 3 restorante dhe një bar kafe në Durrës, 6 shoqëri tregtare dhe një televizion në qytetin e Vlorës, të gjitha në pronësi ose në kontrollin e personave të arrestuar apo të shpadhur në kërkim. Operacioni u mbështet nga një bashkëpunim i ngushtë me SPAK-ut, Drejtorisë Hetimore Antimafia të Barit, Policisë së Shtetit, Interpolit dhe përfaqësues të DEA-s amerikane. Hetimi është cilësuar si një sukses i jashtëzakonshëm i strukturave të drejtësisë, jo vetëm për goditjen e një rrjeti të fuqishëm kriminal, por edhe për goditjen e mekanizmave të pastrimit të parave, që përmes bizneseve të ligjshme krijonin mbulesën për aktivitet palishëm. Kryeprokurori i SPAK-ut Altin Dumani deklaroi se ky është një ndër grupet më të fuqishme kriminale të operuara nga Shqipëria në bashkëpunim me organizatat ndërkombëtare, ndërsa vlera e transaksioneve të gjurmuara kap shifrën e 4.5 milion euro. Hetimi i përbashkët i prokurisë antimafia në Bari dhe SPAK-u ka zbuluar një rrjet kriminal të strukturuar me shtrirje ndërkombëtare që operonte mes Shqipërisë dhe Italisë. Në krye të këtij grupi u identifikua Adi Çoba, i njohur me Nofkën Bisha, i cili drejton trafikun e drogës nga Shqipëria, ndërsa mbështetje gjeti edhe të figura të tjera të njohura të botës së krimit si Elvis Doçi, alias Ivisi Pojës dhe xhaxhai i tij Xhevdet Troplini.
Një organizatë e mirë strukturuar kriminale e përbërë nga shtetet shqiptare dhe italiane është shmontuar pas një hetimi të gjatë dhe të koordinuar mes autoriteteve shqiptare dhe italiane. Në dosjen hetimore të prokurorisë së Barit rezulton se Adi Çoba, i quajtur ndryshe Bisha, ishte drejtuesi i trafikut të heroinës dhe kokainës që përpunohej dhe dërgohej nga Shqipëria drejt tregut italian. Ai vepronte nga Durrësi dhe kishte ngritur një rrjet logjistik që përfshinte dhe bashkëpunëtorë në Itali. Rënja e grupit erdhi si rezultat i dëshmive të 3 pandeorëve të drejtësisë, ndër të cilët dhe emri i njohur Nureddin Tumani. Ai ndihmoi në identifikimin e roleve të anëtarëve të përfshirë në rrjet, përfshirë edhe Elvis Doçin, njohur me rrethin kriminal si Visi Pojës, Nipi i Xhevdet Troplinit, një tjetër figurë e rëndësishme të botës së krimit në Durrës. Sipas hetimeve, ky grup kishte arritur të shndrojë në një ndër rrjetet më të mëdha të trafikut të lëndëve narkotike në qytetin bregdetar, duke kaluar më pas në nivelet më të larta të kriminalitetit, përfshirë porositjen e vrasjeve. Operacioni koduar Ura ka sjellë goditjen më të fortë të këtij rrjeti ndër vite, duke zbuluar lidhjet e fuqishme mes krimit organizuar në Shqipëri dhe mafjes italiane. Një shpërthim i kontrolluar me eksploziv u bë në orët e vona të së martës në Durrës pas gjetjes së një pako të dyshim në rrugën pranë shtetërores në zonën e njohur si Veliera. Kalimtarët e rastit njoftuan policinë, e cila mbriti shpejt në ngjarje dhe vendosi perimetrin e sigurisë. Në terren bërritën inxhinierët, të cilët kontrolluan dhe neutralizuan paketën që përbante lëndë plasë të lidhur me një telefon të ngjitur me natriban. Grupi hetimor në drejtimin e prokurorisë po punon për të zbuluar rrethanat e ngjarjes dhe për të identifikuar autorët. Ecime të tjera informacione, Partia Demokratike ka dorëzuar në Departamentin Amerikan të Drejtësisë përmes kompanisë lobuese një raport ku ngre akuza të rënda ndaj qeverisë shqiptare për manipulimin e zgjedhjeve të 11 majit. Në dokument theksohet përfshirja e strukturave shtetërore, blerja e votës dhe bashkëpunimi i bandave me Partinë Socialiste në shumicën e qarqeve. Partia Demokratike ka intensifikuar përpjekjet për të vënë në lëvizje faktoring ndërkombëtar duke çuar çështjen e zgjedhjeve të 11 majit deri në Departamentin e Drejtësisë në Washington DC. Përmes kompanisë lobuese Continental Strategy, Celia Blu ka dorëzuar një raport me pretendime të rënda për manipulim dhe intimidim sistematik të votuesve nga ana e qeverisë. Në dokumentin zyrtar, Partia Demokratike akuzon 2 nënsekretar të Shërbimit Informativ Shtetëror se kanë mobilizuar në terren agent të sigurimit të shtetit të periudhës komuniste me qëllim trafikimin e zgjedhësve në disa zona kyçe të vendit. Raporti flet për një atmosferë dhune, kërcënimesh dhe blerje votash në ditën e zgjedhjeve, duke theksuar se bandat kriminale kanë bashkëpunuar me Partinë Socialiste për të ndikuar rezultatin elektoral të paktën 10 nga 12 qarqe të Shqipërisë. Partia Demokratike ngri gjithashtu shqetësime mbi keqpërdorimin e burimeve shtetërore për qëllime elektorale. Sipas raportit, shpërndarja e bonusit për 760.000 pensionist, dhënia e licencave për kanabis mjekësor, punësimet masive në administratë dhe fshirja selektive e gjobave janë përdorur për të favorizuar mazhorancën. Përballë këtyre zhvillimeve, Partia Demokratike i kërkon autoriteteve ndërkombëtare të ndërhyjnë. Në letrën e dorëzuar kërkohet krijimi i një qeverie teknike për organizimin e zgjedhjeve të reja si dhe hapja e një hetimi të pavarur ndërkombëtar për procesin e 11 majit. Gjithashtu, Partia Demokratike kërkon mbikëqyrje të përhershme ndërkombëtare për garantimin e standardeve demokratike në vend, veçanërisht në funksion të agjendës së integrimit në Bashkimin Evropian. Për momentin nuk ka një reagim zyrtar nga ana e qeverisë shqiptare lidhur me përmbajtjen e raportit dhe akuzat e ngritura në të. Ish-kryeministri Sali Berisha ka akuzuar publikisht Postën Shqiptare si pjesë e asaj që e quan masakra elektorale e 11 majit, në duke pretenduar për manipulim të votës së diasporës dhe përfshirje të strukturave shtetërore në procesin zgjedhor. Nga selia e Partisë Demokratike, ish-kryeministri Sali Berisha akuzoi Postën Shqiptare se ka luajtur një rol aktiv në manipulimin e votës së qytetarëve shqiptar që jetojnë jashtë vendit. Ai e cilësoi procesin si të kriminalizuar dhe të orkestruar për të deformuar rezultatin e zgjedhjeve të 11 majit. Sipas tij, në disa kuçi të votimit të diasporës janë konstatuar më shumë flet votimi se sa votues të regjistruar, një fakt që e sheh si provë të manipulimit. Aq vulgar dhe aq banal sa që u doli tërësisht jashtë çdo kontrolli. Dhe tani, ndër të tjera, dora e zezë e Postës Shqiptare është një nga faktorët e tjerë që ushtri mbi votën e diasporës.
Imagjinoni ju magazinat e postës shqiptare se si lukunia e patronazhistëve ribëri nga e para votat siç deshi. Ky është një proces i kriminalizuar në shkallën më të lartë, që kurrë nuk do të njihet dhe nuk do pranohet. Në vijim, Berisha u ndal dhe tek një raport që sipas tij është shpërndar në adresat e partnerëve ndërkombëtar në SBA dhe Europë. Asnjë letër nuk është dërguar. Është dërguar, letra është letër, raporti është raport. Është një raport paraprak që është shpërnda në një numër adresash në Europë dhe në Shtetet Bashkuara. Në Europë dhe në Shtetet Bashkuara, një raport fare paraprak, i cili nuk ka asnjë gjë tjetër përveç këtyre që u them unë këtu, asnjë paragraf, asnjë rrjesh tjetër. Ne po sensibilizojmë komunitetin ndërkombëtar për farsën zgjedhore që ndodhi me 11 maj. Ky është objektivi i punës sonë dhe ne do ja dalim. Ne do ja dalim. Berisha shtoi mëtej se në këtë proces janë përfshirë edhe personat e lidhur me strukturat e shërbimit informativ shtetëror, përfshirë dy zëvendës drejtor, duke cilësuar të gjithë operacionin si një ndërhyrje të koordinuar nga instancat më të larta të shtetit. Dy zëvendës drejtorët kanë marrë detyrë, unë mund thosha drejtoresha që ju i dini konsiderat, po jo ajo, s'tem prate. Janë dy zëvendës drejtorët të cilët kanë marrë të gjithë regjistrat e kartelat e ish bashkëpunëtorëve të sigurimit të shtetit, aq sa kanë ngel sepse një pjesë nuk janë, dhe i kanë aktivizuar në kundërshtim me çdo ligj. Në përfundim, Berisha u shpreh se Partia Demokratike ndonse nuk e njeh rezultatin e zgjedhjeve do të vijojë betejën për zgjedhjet e lira dhe të ndershme. Jetëgjatësia e koalicionit djathtas për zhvillim zgjati vetëm disa muaj, pas rezultatit zhgënjyes në zgjedhjet parlamentare të 11 majit, ku nuk u sigurua asnjë mandat, Dashamir Shehi mori përgjegjësitë për humbjen dhe njoftoi largimin nga drejtimi i grupit politik. Ai la të hapur mundësinë për të vijuar angazhimin politik, ndërsa e ardhmja e koalicionit mbetet e paqartë. Jetëgjatësia e koalicionit djathtas për zhvillim rezultoi e shkurtër. Pas vetëm disa muajsh funksionimi dhe një rezultat zhgënjyes në zgjedhjet parlamentare të 11 majit, ky grupim politik nuk arriti të sigurojë asnjë mandat në kuvend, duke shënuar kështu fundin e një bashkëpunimi që synonte të sillte një alternativë të re në të djathtën shqiptare. I pari që mori përgjegjësi për humbjen ishte Dashamir Shehu, drejtuesi i Lëvizjes për Zhvillimin Kombëtar. Në një deklaratë publike pas analizës së rezultatit, Shehi njoftoi largimin nga drejtimi i koalicionit, duke pranuar se projekti nuk funksionoi siç ishte parashikuar. Përgjegjësia bie kryesisht mbi lidershipin e partive opozitare, duke filluar nga koalicioni Ne Djathtas për Zhvillim. Do të thënë, kjo është një përgjegjësi që e mbaj unë personalisht, si më thënë, sharrin e humbjes, edhe për këtë motiv, si më thënë, largohem nga drejtimi i koalicionit. Ai theksoi se për këtë eksperiencë fokusi i betejës politike do të përqendrohet në 3 drejtime të reja, të cilët nuk i specifikoi, por i konsideroi thelbësore për riorganizimin e së djathtës jashtë Partisë Demokratike. Do vazhdojmë betejën për të bërë 3 ndryshime kryesore: ndryshimet kushtetut, rishikimin e reformës territoriale dhe reformën zgjedhore. Pa u bërë këto 3 gjëra, zgjedhjet në Shqipëri do jenë përsëritje të këtyre zgjedhjeve dhe kam idenë që ndoshta rezultati mund të jetë edhe më negativ. Në këtë lloj mënyre si po vazhdon Shqipëria, fatkeqësisht po shkon atje ku, e kam thënë shpesh herë para zgjedhjeve, drejt republikave ish sovjetike. Pyetjes nëse dorëheqja nga drejtimi i koalicionit do të thotë edhe largim nga jeta politike, Shehi u përgjigj me një batutë duke lënë të kuptohet se nuk ka ndërmend të tërhiqet përfundimisht nga politika. Ne për të largu kështu nga politika, pse edhe me dash më u largu, ku të më qifem, mas ka një vjetë, por nga ajo, sigurisht pra thash nga kjo aty, me dhashun dorëheqjen u mbyll kjo histori, sigurisht për t'i dhënë. Koalicioni Djathtas për Zhvillim i udhëhequr nga Dashamir Shehu dhe Enkeleta Libeaj mori vetëm 6022 vota në rang kombëtar, një rezultat që nuk i siguroi asnjë mandat deputeti në kuvendin e ri, duke vënë në pikpyetje të ardhmen e këtij formati politik. Brukseli do të mbajë këtë të njëjtë konferencën e 5 ndërqeveritare me Shqipërinë, ku do të hapen negociatat për 8 kapituj të rinj të grupit të tretë që përfshin politika ekonomike, punësim, tatime, arsim, kulturë dhe transformimin digital. Shqipëria synon që të mbyllë të gjitha kapitujt negociues deri në vitin 2027 dhe të antarësohet në Bashkimin Evropian në vitin 2030.
Në pak se një muaj pas konferencës së fundit, Shqipëria dhe Bashkimi Evropian ulen sërish në tryezën ndërqeveritare të negociatave. Këtë të njëjtën në Bruksel do të hapet zyrtarisht bisedimet për 8 kapituj të ri në kuadër të grupit të 8 negociues që lidhet me konkurrueshmërinë dhe rritjen gjithëpërfshirëse. Këta kapituj përfshin fusha strategjike dhe zhvillimin e qëndrueshëm të vendit, si politika ekonomike dhe monetare, punësimi, tatimet, arsimi, kultura, bashkimi doganor, shërbimet, media dhe transformimi digital. Përparim në këto fusha shihet si thelbësore për garantimin e stabilitetit fiskal, rritjen e inovacionit, përmirësimin e kushteve të punës, modernizimin industrial dhe integrimin e bizneseve shqiptare në tregun e përbashkët evropian. Në këtë konferencë Shqipëria do të përfaqësohet nga ministri i jashtëm Igli Hasani, negociatorja Majlinda Luka dhe ministri për administratën publike Andrea Pirdeni. Procesi i negociatave është një provë e përditshme gatishmërisë së administratës sonë dhe vendosmërisë sonë për të qenë pjesë e familjes evropiane. Që prej muajit tetor 2024 Shqipëria ka hapur negociatat për 27 fusha brenda vetëm 8 muajve. Hapja e kapitujve ka vijuar me ritëm të përshpejtuar. 15 tetor 2024 grupimi i parë, themeloret, 17 dhjetor 2024 grupimi 6, marrëdhëniet me jashtë, 14 prill 2025 grupimi 2, tregu i brendshëm. Hapja e 8 kapitujve të rinj vlerësohet si një moment kyç për rrugtimin e Shqipërisë drejt BE-s, ndërsa objektivi i qeverisë mbetet të mbyllja e të gjithë grup kapitujve deri në fund të vitit 2027 dhe antarësimi i plot në vitin 2030. Me përjashtimin e këtij ritmi, Shqipëria kërkon të vendoset si një model suksesi në Ballkanin Perëndimor për procesin e integrimit evropian, duke e kthyer dekadën e tretë të këtij shekulli në një epokë europiane për vendin. Ish ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj ka kërkuar nga gjykata pushimin e çështjes penale ndaj tij dhe shpadhjen e pavlefshmërisë së vendimit të gjyqtares paraprake Enke Leida Davilli. Në sallën e gjyqit, Beqaj deklaroi se procesi ndaj tij është i padrejtë dhe i pabazuar në prova konkrete, duke konsideruar çështje të mbyllur që në vitin 2016. Ish-ministri i Shëndetësisë Ilir Beqaj ka kërkuar pushimin e menjëhershëm të çështjes penale ndaj tij dhe shpadhjen e pavlefshmërisë së vendimeve të gjyqtares paraprake Enke Leida Davilli. Në deklaratën e tij përpara trupës gjykuese, Beqaj e cilësoi procesin si të padrejtë dhe të pambështetur në prova konkrete. Sipas tij, akuzat e ngritura për dëm ekonomik nuk përmbajnë asnjë provë financiare. Ai ngriti pikpyetje mbi vetë logjistikën e akuzës, duke thënë se nuk mund të mbrohet për një vjedhje që nuk mbështet në asnjë shifër konkrete. Në vim, Beqaj rikujtoi se kjo çështje ka qenë më parë objekt hetimi dhe është mbyllur nga prokuroria në vitin 2016 me një vendim për pushim të procedimit. Për këtë arsye, ai argumentoi se procedimi i ri nuk duhet të ishte hapur fare dhe këtë konsiderohej si një çështje të gjykuar. Në sallën e gjyqit, Beqaj shprehu pak kënaqësi edhe për mënyrën se si është emëruar dosja penale e Ilir Beqaj dhe të tjerë, duke cilësuar një formulim tendencioz që sipas tij krijon perceptim se të gjithë të pandehurit e tjerë janë të lidhur me të. Gjithashtu, ai kritikoi dhe arsyetimin e gjykatës në vendimin para praku thuhet se është koka e krimit për shkak dhe të profesionit të tij. Beqaj e konsideroi këtë një lidhje absurde dhe pa lidhje me vetë objektin e çështjes. Në mbyllje të fjalës së tij, ai kërkoi që trupa gjykuese të shqyrtojë lishmërinë e procesit dhe të deklarojë të pavlefshëm vendimin që ka çuar në ngritjen e akuzës ndaj tij. Ilir Beqaj është marrë i pandehur për akuzën e shpërdorimit të detyrës kryer në bashkëpunim në kuadër të hetimit të SPAK-ut për koncesionin e sterilizimit të pajisjeve kirurgjikale. Akuza lidhet me procedurat për shërbimin e integruara në sallat kirurgjikale gjatë kohës kur ai drejtonte Ministrinë e Shëndetësisë. Në këtë proces janë të përfshirë gjithsej 9 pandehur, përfshirë ish zëvendësministrin Klodiana Rriepaj dhe biznesmenin Ilir Rapaj, të dy në paraburgim që prej gushtit të vitit kaluar. Në gjykim do të shkojen dhe 6 ish zyrtar të tjerë të Ministrisë së Shëndetësisë, antar të komisionit që vlerësoi ofertat për koncesion. Qeveria ka vënë në zbatim vendimin për fshirjen ose faljen e gjobave të vendosura nga disa institucione shtetërore, duke nisur nga kjo e mërkur. Masa prek penalitetet të dhëna për një periudhë 10 vjeçare që përfshin gjobat për ndërtim palishëm, shkelje të masave anti-Covid, si dhe penalitetet të tjera nga 6 inspektoriate të ndryshme.
3 ditë para mbajtjes së zgjedhjeve, qeveria miratoi një vendim për faljen ose fshirjen e gjobave të vendosura nga disa institucione shtetërore. Ky vendim ka hyrë në fuqi këtë të mërkur pas votimit në fletorin zyrtare dhe do zbatohet për penalitetet e vendosura nga 1 janar i vitit 2015 deri në 30 nëntor të vitit 2024. Sipas dokumentit zyrtar, masat përfshin gjobat e vendosura nga Inspektoriati Kombëtar i Mbrojtjes së Territorit, Inspektoriatet Vendore, Policia e Shtetit dhe ajo bashkiake, Inspektoriati Kombëtar i Ushqimit dhe ai shëndetësor. Zbatimi i vendimit do të kalojë përmes një procedure të organizuar që pritet të zgjasë nga 60 deri në 80 ditë. Institucionet përkatëse duhet të përgatisin listat e individëve dhe subjekteve përfituese dhe t'i dorëzojnë ato pranë drejtorive përkatëse, të cilat brenda 30 ditëve do duhet që të kryejnë procesin e fshirjes ose faljes për çdo rast. Vendimi parashikon që informacioni për fshirjen e gjobave të regjistrohet edhe në sistemet elektronike të institucioneve. Për individët që konstatojnë se masa ndaj tyre nuk është hequr, është e nevojshme të paraqisin një kërkesë pranë institucionit që ka vendosur gjobën. Përfituesët drejt për drejt janë personat që janë dëshkuar për ndërtime të palishme për qëllim strehim individual nga IKMT-ja. Policia e Shtetit dhe ajo bashkiake gjithashtu përfshin dhe gjoba të dhëna për shkeljen e sektorin e agropërpunuese nga AKU, si dhe penalitetet të vendosura për shkeljen e masave anti-Covid nga Inspektoriati Shëndetësor. Afati maksimal për përfundimin e këtij procesi është 80 ditë nga hyrja në fuqi e vendimit, ndërsa shpenzimet për realizimin e procedurës përballohen nga vetë institucionet përkatëse. Do të ecim me informacionet që na vijnë nga rajoni. As këtë të mërkur nuk u arrit kuorumi për të vijuar me votimin e fshehtë në Kuvendin e Kosovës, duke u shtyrë për të 19 herë përpjekjen për konstituimin e tij. Seanca është ndërprerë dhe do të fillojë në 23 maj, ndërkohë partitë politike vijojnë akuzat e ndërsjellta midis njëra tjetrës për bllokimin e situatës. Edhe në seancën e së mërkurës, nuk u arrit kuorami i nevojshëm për të zhvilluar votimin e fshehtë për zgjedhjen e kryetarit të kuvendit. Për shkak të mungesës së numrit të mjaftueshëm të deputetëve, seanca u ndërpre dhe është shtyrë për të vazhduar më 23 maj në orën 11. Partia Demokratike e Kosovës ka kërkuar vazhdimisht ndryshimin e emrit të kryeparlamentarit duke e konsideruar këtë si kusht thelbësor për të zhbëkuar situatën dhe për të ecur përpara me konstituimin e kuvendit. Nga ana tjetër, Lidhja Demokratike e Kosovës ka theksuar se për të gjetur zgjidhje duhet një marrëveshje politike mes të gjitha partive kryesore, duke shtuar se pa dialog dhe pajtim nuk mund të sigurohet shumica parlamentare. Lëvizja Vetëvendosje ka akuzuar partitë opozitare për bllokim të procesit, duke thënë se ata janë pengesa kryesore për formimin e institucioneve të reja. Sipas kësaj partie, mungesa e tyre në votim dhe qëndrimet e forta po pengojnë funksionimin normal të kuvendit. Procesi i konstituimit të kuvendit të Kosovës ka nisur më 15 prill dhe deri tani janë mbajtur 19 seanca të dështuara, ku asnjëra nuk ka arritur të sigurojë shumicën e nevojshme për të zgjedhur kryetarin e kuvendit dhe për të krijuar strukturat parlamentare. Kjo situatë po pengon funksionimin e institucioneve dhe zhvillimin e punëve të rëndësishme shtetërore. Situata politike vazhdon të jetë e tensionuar, ndërsa qytetarët presin një zgjidhje sa më të shpejtë për të mos lejuar bllokimin e mëtejshëm të punës së kuvendit dhe qeverisjes së vendit. Kryeministri në detyrë Albin Kurti ka përsëritur ofertën për një koalicion me Lidhjen Demokratike të Kosovës pavarësisht refuzimeve të njëpasnjëshme nga kjo forcë politike. Ai e konsideron LDK-n si partnerin më të afërt për bashkëqeverisje, duke theksuar se së bashku me nismën dhe pakicat jo serbe mund të arrihet një shumicë solide prej 80 deputetësh në Kuvendin e Kosovës. Në një deklaratë të Republike, kryeministri në detyrë i Kosovës Albin Kurti është rikthyer idesë së një bashkëpunimi të gjerë politik me Lidhjen Demokratike të Kosovës, duke ofruar edhe një herë dorën për një koalicion pasgjedhor që synon krijimin e një shumice të fortë në kuvend. Unë i kam ofruar LDK-s mundësinë për koalicion sepse e konsideroj si më të afërt për bashkëqeverisje për sa i takon orientimeve dhe përvojave, por edhe sa i përket elektorateve tona, theksoi Kurti. Sipas tij, aritmetika parlamentare është në favor të një marrëveshjeje të tillë. Vetëvendosje ka 57 mandate ndërsa LDK disponon 20 deputet. Shtimi i 3 mandateve të nismës socialdemokrate do të sillte shumicën prej 80 votash, një numër kyç për miratimin e ligjeve të rëndësishme dhe marrëveshjeve ndërkombëtare. Vetëvendosje dhe LDK plus pakicat jo serbe do të bëheshin 77 deputet. Madje nëse na shtohen edhe 3 të nismës do të bëhen 80. Kjo besojmë që është rruga e duhur përpara, u shpreh Kurti duke përjashtuar mundësinë e një qeverie teknike apo tranzicionale, të cilën e cilësoi si zgjidhje që e lë vendin pa opozitë reale. Megjithatë, propozimi i Kurtit vjen në një kohë kur tensionet me partitë e tjera parlamentare mbeten të larta.
Kandidatura e Albulena Haxhiut për kryetare të kuvendit ka ndezur polemika dhe është konsideruar përçarse nga PDK dhe AAK, të cilat kanë kërkuar një emër alternativ nga vetëvendosje. Por Kurti ka qenë i prerë. Emri i Haxhiut është vendim i partisë dhe nuk do të tërhiqet, ka deklaruar ai ndërsa ka lënë të hapur derën për kompromis në lidhje me formimin e qeverisë së re. Nga ana tjetër LDK nuk ka dhënë ende sinjale se do të ndryshojë qëndrim. Zyrtar të kësaj force politike kanë përsëritur se nuk e shohin të mundur një bashkëqeverisje me vetëvendosjen. Në këto rrethana duke akuzuar Kurtin për mungesë të sinqeritetit politik dhe arrogancë në vendimarrje. Në sfondin e këtyre zhvillimeve, kriza politike në Kosovë vazhdon të thellohet ndërsa mbeten të paqarta rrugët për formimin e institucioneve të reja dhe shmangjen e një ngërçi institucional. Të nderuar televizionistë, zot njihemi me parashikimin e motit. Territori shqiptar për datën 22 maj do të ndikohet nga kushte atmosferike të paqëndrueshme me alternime kthjellimesh dhe vranësirash. Në disa zona priten rreshje të her pas hershme shiu, kryesisht në veri dhe në lindje të vendit gjatë orëve të pasdites. Temperatura minimale pritet të zbresë deri në 13 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale pritet të arrijë deri në 25 gradë Celsius në zonat e ulta perëndimore. Era do të fryjë lehtë deri mesatare nga drejtimi veriperëndimor me shpejtësi 5 deri në 10 metër për sekond, ndërsa në zonat bregdetare mund të arrijë deri në 13 metër për sekond. Deti parashikohet me dallgëzim të ulët nga 2 deri në 3 ball. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa nga qytetet kryesore të Shqipërisë do të jenë si më poshtë. Shkodër 13 deri në 23 gradë Celsius. Kukës 12 deri në 22 gradë. Peshkopi 11 deri në 21 gradë Celsius. Tiranë 14 deri në 24 gradë. Durrës 15 deri në 24 gradë. Kavaj 14 deri në 23 gradë. Elbasan 13 deri në 24 gradë Celsius. Berat 13 deri në 25 gradë. Korç 11 deri në 20 gradë. Vlorë 15 deri në 24 gradë Celsius. Gjirokastër 14 deri në 25 gradë. Sarand 15 deri në 24 gradë Celsius. Territori i Kosovës për datën 22 maj do të karakterizohet nga mot pjesërisht i paqëndrueshëm, me kthjellime dhe vranësira kalimtare. Në disa zona kodrinore, priten rreshje të izoluara shiu gjatë pasdites. Temperatura minimale do të zbresë deri në 10 gradë Celsius, ndërsa ajo maksimale do të arrijë deri në 22 gradë Celsius. Era do të fryjë lehtë nga drejtimi verior me shpejtësi 4 deri në 9 metër për sekond dhe në disa zona kodrinore deri në 11 metër për sekond. Temperaturat minimale dhe maksimale për disa nga qytetet kryesore të Kosovës do të jenë si më poshtë. Mitrovica 10 deri në 21 gradë Celsius. Podujev 10 deri në 20 gradë. Skënderaj 10 deri në 20 gradë Celsius. Pej 11 deri në 22 gradë. Prishtinë 10 deri në 22 gradë Celsius. Gjakov 12 deri në 22 gradë. Malishev 11 deri në 21 gradë. Gjilan 10 deri në 21 gradë. Ferizaj 10 deri në 21 gradë Celsius. Kaçanik 11 deri në 20 gradë Celsius. Suharek 12 deri në 21 gradë. Prizren 12 deri në 22 gradë Celsius. Ishte gjithçka e përgatitur në këtë edicion informativ. Ju faleminderit për vëmendjen tuaj. Bashkë të takohemi në edicione të tjera. Deri atëherë, miru takofshim.